Ma ci sono anche delle evidenze Kreu i raportet e parë në drejtorinë e përgjithshme të antimafias italiane, generali Antonio Basilicata ka paralajmëruar Shqipërinë se mund të preket nga mafia puljeze. Në një intervistë ekskluzive për televizionin Ora, dhënë gazetares Alba Kepi, Basilicata tha se bashkëpunimi i grupeve puljeze dhe shqiptare mund të zhvendoset në Shqipëri si pasojë e zhvillimeve në turizëm vitet e fundit. Kriminaliteti shqiptar në Itali ka një raport të privilegjuar me trafikun e drogës që sjell shuma të mëdha parash, por nëse duhet dhe është e nevojshme, merret edhe me krimet e tjera. Por ka edhe një diçka tjetër që vlen të theksohet. Fakti se për kriminalitetin puljez mund të jetë komode të vijë të investojë në Shqipëri, duke qenë se Shqipëria parashikohet të jetë në të ardhmen edhe një vend me zhvillim turistik dhe nuk përjashtoj se edhe Shqipëria duhet të marrë masat nga influenca të mundshme të kriminalitetit. Kriminalitetit puljez dhe italian drejt Shqipërisë. Generali shton se shqiptarët kanë konsoliduar pozitat e tyre në trafikun e drogës në Itali, madje ka prova se bashkëpunojnë edhe me mafien kalabreze Ndrangheta. Sa i përket trafikut të drogës, grupet kriminale shqiptare përveç marrëdhënies dominuese në rajonin e Puljes dhe kriminalitetin puljez, ekzistojnë prova gjyqësore të lidhjes së tyre me mafien kalabreze Ndrangheta, duke e krijuar raporte mes tyre. Disa operacione të fundit të ditës kanë evidentuar edhe në zonën adriatike italiane, si në rajonin e Molises, Ambrozoi të tjerë, ekzistencën e grupeve kriminale shqiptare e lidhjeve të tyre me kriminalitetin italian. Një tjetër shqetësim sipas generalit është se Shqipëria është kthyer tani në një rrugë kalimi për heroinën që vjen nga Afganistani dhe Turqia.